Mi mbrëmat të ndërruar shikues të adysi e në njemi me kushtet e motit për orët në vijim dhe ditën e nesërme. Me vranësira kalimtare mbeten zonat jugore, s'ka jugor, por edhe juglindja son gjatë natës, por edhe pjesën e partë të ditës e nesërme, ndërsa pjesa tjetër e teritorit, kërësish qëndra dhe veriu, do të dominoj nga moti i këthjelët. Përsa i përket vlerave termike, edhe gjatë ditës e nesërme, temperaturat do të mbeten të pandrëshuara, duke bërë që të ruen vlerat minimale dhe maksimale në rang teritori nga 2 në zonat e thela në veritë të Shqipëris, dhej në 15-16 gradë Celsius, maksimum kjo në pjesë më të madhe të shtrires për të teritorë shqiptarë. Edhe kontinenti Europian për ditën e nesërme, Europa mbetet kërësish e këthjellët në pjesë më të madhe të saj, me gjatë do të vjojnë stuhi dhe reshet e konsiderueshme, kjo në shtrien për të Europës dhe pjesë rishë në ishujt Britani, ku do të këtë dhe stuhi shumë të fortat të erës, pa ashtu stuhi të fuqishme ere, por reshje më të pakta do të këtë edhe me zdeu lindarë. Përsa arë përket temperaturave, do të ketë një rënjë të temperaturave kjo në shtrien përlimore ku janë vendosur gjatë ditës e nesërme dhe stuhit e forta të rizë dhe reshjet e shiut, por do të ketë rritje të temperaturave, një rritje të ndjeshme në pelgun e mezdehu dhe pjesërish në zonat qëndrore të kontinentit e Europian. Kjo shparashkimi i motit për ditën e nesërme këtu nga 2CNN. Bashkimi ropafshem.